Mirë aqui. Mirë aqui për ndyrë, me gjithat problem, ma në debat kërë thusë fulli për këto, po kështu. Që pelom kështu. Që këtë draft, që sot është edhe, po thëmë, po thuj se zyrtar, se kanë morë partit politike, kretë të gjitha partit politike, kanë morë. Kryetor, më falë, që na informohet ta kemë se me si të punë mirë. Regon, regon. Na i kanë drugu dhe neve. Nëse që këtë draft, në fund, del me qenë drafti zyrtari, për cilin kur të përdo ne jemi gatë shumë në shkru. Që këtë draft përmbon 2013 plus, kryetor. Pra, nëse që shtu del në fund, që shtu përthojmë na krejt, që të dhe njerë që përkrojnë kurtin dhe që se përkrojnë kurtin, përthojnë gjithë që kjo është drafti dhe që kjo është 2013 plus, a jep dërhesje, për i vëndëndosis. Une, për ju thamë o njerë, në qasa është pjesë përbërse e Kosovës me kushtetutën e Kosovës, edhe e morë rëma to cilët neve për në në vitet shumë si shtetë. Qka? Dhe të të... Cilën me morë? Po. Inkuadrimin e Kosovës në për institucionet ndërkomtare. Kosovë është të tove, shumë organizatë ndërkomtare, kërëtore. Edhe në qëfë se Serbia në pranon si shtetë, Në pranën si shtetë. Qëfëse në pranën si shtetë. Qësh në pranën si shtetë? Në kodër të një asociacioni pa pjesë ekzekutive, po më brenda kushtetutës Kosovës, une... Po e zgote shumë përgjegjën, kryetor. Jo, jo, po të përgjegjën. Na është me kompetenta ekzekutive, që është përgjegjën. Unë po të përgjegjën që ka po thëmë, se une këto që a thëmë, do të thëmë amas 20 vjetë. Po dhe po e ke thonë, në vishë po të vitë të majë qëndranë që a ke thonë. Në qofë se, jo në qëndranë që a këmë thonë, gjahë. Se na po të thojme dhe po të thojmë krejtë që u i ki këtu, mu i miqit aty, edhe me ta spigu që këtu e kompetenca ekzekutive që në kuadrë draftit. Mre, ka thonë këshiltari jashtëm i Albin Kurtit, vetëm së rojë që është nivelli 3. Për shumë shtetë. Njëri ma jo për zyrtorë, që ka mujtë me thonë është vetëm së Aja është qëtëtori, aja është të mikroministët për dialog. Kompetenca ekzekutive në cilën pjesë? Në pjesë... Në Klementinë, në shëndësi edhe në arsimë. Ta është i përshumë të në pjesë, aviacion në skimë është në afëta, kështë që janë të skimë. Dardan, problemi është kjo, që mu më vretë, zdo herë, edhe duhet me vrozë së cilën për neve këto. Në qëfë se përshamë dhe bënë paralizum, shtetin funksional të Republikës Kosovës është i papranushëm. Për se cilën për neve, kjo do duhet edhe për Albinin. Që se bëhet një shtet jo efikas, po duhet që me pyt atë pjesë të cilët ne po e japëm, dhe aja nuk mundëm pa to me bëhet ekzekutimin e një vendimit, atëhere une jam kundërsaj.